뭐예요? 하이데 하이데 О, бас. А я лю. У вас кама кет бата у нас чеши. Че кадоли, а не шнах чешини. Нам ем. Аллах, а ем лю. Ва дом лю, ты джиня бике лишь му лю. Э. Мена и тут сто. Ум ча я яро не ве пташко ме пону ун зес не се мон. Пу, пу. А и дэнч тэп ун, чка ем ти пону ун аксе. Се он ик ум дергува дина, че мум дэд пэк стропал, ма шам при ошта пунай. Валлай, шка душ бур. Styropolle, ne pak e gvebe që i thojmë të në Gjermanije. Kreti për nëjë që i thojmë. Ne vejme mrejsh, din me qitë. Kreti ka. Pasodin e din. Kreti qështë. Batë kemi në reqë në dritore, së të shparira kemi dritu më spore. Po? Ka ka më shqifat, më shqifat me... Shqifat i shka. Kemi shka, kemi shqifat. Me qitë në shqifat. Po, batë. Po, batë. Valoj po që janë di, pa ma hi. Tash, më nësh me avilu me qyrën për që dhemë sa, qysh din me punu ti, edhe... Ti dokumenta s'kam kur gjon, zez, bur. E, që, s'ki ku farli dhe zez? Gjish, zez, më kanë prunë minë herë, më kanë shu dhe qena. Që s'ti për një padalë në Gjermani që shpa më i valohi. Po, veç, me ti jeku në që të fjetën, a ki ku flenë, a ki... Ja, që e mirë që shere se dhe të më boj qarë edhe me fjetë, bur. A unë që ashtë të herë anti. Po, nesh, me ta bo një zgjede për banim. Po? Po, saotin nuk mui me ta bo si kur ta që i ka me letra. Ja, normal që ashtë të shkën vesh deshta me të vetë. Mo është pre... Më së më shtime flenjë, ku po flenjë pas dhe është lojit burë se... Pe i bënë e pa pasruve, së krohe këti merë që ropa... Valoj, valoj, bac, edhe onë flenjë me 5-6 mëjtë. Po ma hitë është valoj. Valoj, bu, bac, edhe që... Më të ke brejera kongë dhe që... Valoj, bac, banja të gjysh zidhja një vetë, dhe të minajnë vetë vetit, jo se cilë i Qerabat e juve, milateshët e juve, rëbat e juve, të s'ka kush në alonë, të dhëtë me punu, dhëtë me punu vetë për vetën tonë, për punën, për tana. Të një farham shuri, burë, me flenjt, me panë, mështë një qysh me ma gjithë, valoj, ma lirë për nëjë në urë, për të kanë zëjt, pëq mështë me ma boni qarë. Valoj, batë si këmë zgjedhën, si kur ti s'te edhe tashti, o së në këmë zgjedhë, ja orë dhe jenë të për punë që dënë me punu, që të punë jo, që ata e me orë, kemë nevoj, po, sa për ma ba orë njëra në zezë. Valoj, bat, 6 erë, në gjak, përmi 6 erë, si mëjme të po. Mo, bre, ka më onë këm punu, valohi. Ki punu, bat, valohi, po në zezën, unë së në të mojnë. E po më vro, bat, se në kejti ka mërgjësit. Jo, në vro, shra, ko pas ka me të pagu. Valoj, bat, një shëk, ka li pjo, në e vartë dhe të vëri, më ka pas rëzu. Unë i këm pas një mu pak një unë, ja këna onë vetë një kësi jashtë këndë radhim dhe këtë. Ka ma hitër valohi. Valohi, po, bat. Ja, për atë punë, Le mua se unë ushtarë kërëm kohë këmë dhoni këtë sija jera. Ja, të herë bacë për puna, edhe na shka i kam dhe kam dhe një dhe vetë që kështë ka i jetë. Jo, jo, kaj, në unë në aty në që për vjera komëve, në kësham ja shpritëse së do shpratë. Ja, ja, shpritëse edhe puna, rune vetën që ka zhjimë. Ja, e di se në në aksident, në kësham ma shumë e hanë të si firë, sa në amurë. E, po, që ata vëta mëne. Rektor, që dhe që gjeli mirë, që të kime vjetë që bu për një opërëm nga? Që të dhe me flajtu nga? Edhe të redë vi, me t'i kohë vi një së... Peri që ta bojnë e zhjithë dhe në i zemë, që bu për e keni që të... Mërë dvorë, që bopa... Të turë që i mërë... Bane një që zhjithë dhe s'ka më shkaj, po allo mjem që shtë vetë i pefti i gjoshtë të vjetë. Që të pëllu me flajtu nga? Edhe të rekat me dorë, të me kohë vetë i gnoë që shpo, të rekat me dorë, edhe bani laf, që me bota këti. Vallaj ku është prej pak edhe të nishtë për smak të ka? Po në zezi, pa për në dishtë në parodina ka me qukë të, këtë s'ko me orë me nejtë parodina, me pesi vje që shme në një, për kështë të vëzë. Jini, me në nishtë i vësit të një këtu, në atër kini me orë me vjetë, me vjetë. Që të përhu për flenë krejta? Që të kini me vjetë dhe tre vjetë vinë që të ashtë të shumë, që e ndë përnu me kusht atë jetë atë bashkë të tjetë. Ku flenë atë tre vjetë? Që tu, në për shtërë bulla, ti pak me më shumë në zemë që të me vetë, asë në granë që ki ma mirë. Ja, që Tomas, që të shkru ma më bëllë, që Tomas ma mërë. Që tu ti plenë, asë në granë që ki ma mirë, që tu, jesë të obin e kije, në jesë takë bërë në izidhje. A një fëjë aty në që të obin e më spa zonë, se këmi di se si jam kërqysh. Ti plenë që të ata më vitë, zonë plenë të, së pjëri së mundësin. Kajta ta shka vinë edhe me letra shka janë, që shtu kanë tje, flenë. I se letë që jenë zesë, ki ku valera, që partë të komendit. Ka më shumë me zbobat. Valoj shtirë për bas. Zgudzoj me rizikuve më ma shumë, kam tjerë që i plenë e për patruma. Te e ki këtës asë në gradë, ose këm pas pa mirë për e për ma sfarë e këtë.
Që shtë dhe këmë mazë një këmë posën e. Një së të vetë këta kajtë me dy me dy, me një zëvë. Allah hile. Allah hile, po. Asë më në qishë më morë, të në gjëbobë, me më të tripë më njësë burë. Po, ma vojnë në ashtë të bojnë të shkarë, e në momentin do të me, që shtë me, se më në, ata tje ty me të morë, ata tje këmë i që vërë. Bukën? Bukën që, ja bruna, bukën, bukën ja vizë dhe akësham. Ani pas, falë mirës. Qa me bo? Hajt, të rritë njëra. Hajt, vetë një mirë, nëse ko në esem, me zdini me në vizë, vërë. Ani, hukë. Me dojnë me bërë. A ko internet? Internet, ju, vëllë, pas internet s'ko. Kosova? Ju, vëllë. Jëmë su, për me shpojnë me përbash të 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 shpikirë në kia, dy për me mush. Rrim ko? Rrim ko, shpikirë në kia që të ko, për që i ka në kulturë, që i ka në posë, ty mush, ato shpikirë, ato në kim, ato të e në ko, për një këni. Ani basë, fa e mirës. Moshe ti të më zdim që të shka se ju kopi në zitë këtë, që të dini po është për njerë morë në zitë, s'kam shka vaj, asë pësëm erë mësë më përmërë. O kërë i basë. Sa me dojnë në eshtër bërë shtirë? Besë je ku më bjo mërë këtu. Besë të bëhoj ka? Besë të basë, 100 km këna me bëhu, dhe basë. Pa kërët për besë? O basë, besë të bëhoj je ku më bjo. Shëfrieri që i grau kumbit, të në të së mojë... Së pasaj heshë pra burë? Dhe dollaj pas shumë e bohë. Një të cujë në kësë, në kur njerë që një ka në shtot, i lo një sët, dini për një kofë, ka në lejt me orë të puma. Jo, pas të Gjermoni është. Edhe të bëkë në drejtë tjerë promë me bohë, shka promë me tjerë i farë kuljashin. A ta bitë në dhe në të gjatumë? Ani, ani, në shumë ata bëkë së që në rënjeri. O, O, shefu! O, hajo! Ku je? Se, se. Hajde, bre, se. Ha? Më basur rojën e se? Jo, bre. Po? A është mirë që shtë? Praf! E, mirë. Ka pak për cilë me këto, mësë ma... Mësë ma jek shumë... Po? Se, ma jek shumë edhe së rëku nuk banë. Se, dhe shta me dve, që ne fa ka dikon burë? Valla, oj, basë të s'ka, vitë nëse del dikon me në ka qyshin e kontinje. Ka po barë ki burë maruva. Valla, oj, basë. Në pofet vreduna ka e marë në Austrijnë, një pek në kanë shti burë. Valla, oj, me që unë banes, banes, 5 km e kam vitur. Jasë, për të fli që dikon gjamaj qesh për kry nevojen se maruva burë. Basë, që mon që të qesh, më ish me bane, të më bane e hëzdi. Shefu! Ua, shef! Ua, jo! Po shkaj bre se, me të jemi t'i bërë këtë shka, ka di shka këm hamër burë. Po, kje e burë, zna, kje e punë burë? Kesh për, zarë në e kofrëm ka mozë arorë burë marova. A ti, a po të këmë në këmë burë? U, po ta! A të vinë ujë? Jo, për ujë s'ko dërë, sa petë ka më bërë, më se bërë marak se. Po shkaj një për daki ka burë. Ane, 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 ane. Ani, ani. Shefu! Shef! Ojo! Ka bove! A petëm ka pi borë ki borë. Marë uva shefi borë ki, ka shë zrutin, a petë po du me shku. Ja vete, a e orë me punua, e me baj gore, e me nejt vëci. S'pa kam qare burë, a ta shenë patrolla. Po jo burë, po që tri jetë të dorë, ti këki me minuta, në këki ka dy ua me nejt në bërë vëcija. Valoj, s'kam të në borë, në shë smoj.
që kejtën për unë pëndur djetëri, në gjitha minutë në vecej, në vecej. Jo, bë burë, hajë bërë, bë bëna. Unë e s'kam të të besu e që të e kryu në bujë, ndje. I një mësu e më gësu, shkuva në vecej, shkuva në vecej. Valla, hisë s'pa të besej që i të kryu në bujë, bëllat. S'pa besena? Jo, bë pa s'pa të besej që i të kryu në bujë. Qe shef, se s'pa besen, mërë e rëfresh o të sot i të ki. A mund të më bje këtu, a? Hup, zot i qafën të atëherë, hup i këtu uj. Hup, shama, ik i bërë shtilës, hup. Hup, shka me gjithë tokë, ku shka prunë. Hup i këtu uj. Pur! Pur! E, që shtë kur të punesh me shqiptarë, edhe në ujën kur të krysh, do të mjavë kanë zu. Minutat që ti hupin.